Arrestohet autori i vrasjes së Julian Çunit, 17 vjeçari, i cili punonte si fatorino në një automjet furgon. Sipas burimeve policore, bëhet me dije se është bërë mundur arrestimi i Klodian Morina, 19 vjeç, ndaj të cilit gjykata e Durrësit ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg. Në 25 nëntor të vitit 2012, në afërsitë e Laprakës, katër të rinj debatuan me 17 vjeçarin për shkak të pagesës së biletës së furgonit. Katër të dyshuarit kanë hipur në afërsitë të stacionit të trenit për në banesën e tyre në Shëmblash, ndërsa në sheshin Rilindja kanë dashur të zbresin për të bler flamuj. Kjo ka qenë piknisja e debatit pasi 17 vjeçari u ka kërkuar lekët e biletës. Katër të rinjt, Sulejman, Hasan, Behar dhe Klodia Morina, janë përleshur me fatorinon duke i qelluar me thik, goditje të cilat i kanë marrë jetën Julianit, i cili nuk ka mundur t'i mbijetoj plagëve të marra. Katër të rinjt që janë bashkëpunëtorë në krim janë anëtarë të së njëjtës familje nga Shëmblashi, ndërkohë vijojnë të jenë të shpallur në kërkim Hasan dhe Behar Morina.